Gjykata rrethi gjyqësor Lezhë ka një ngarkesë shumë të madhe pasi numri i gjyqtarëve për të shqyrtuar këtë çështje është shumë i ulët. Ky shqetësim kryesor u ngrit nga kryetarja e gjykatës, Ornela Naçedhari, gjatë analizës vjetore të punës së këtij institucioni. Për gjatë vitit 2018, në këtë organ të lartë të drejtësisë janë shqyrtuar 4371 çështje, vetëm nga 5 gjyqtarë dhe duke ju referuar ngarkesës për secilin gjyqtare është më e larta në rang vendi. Gjykata e rrethit gjyqësor Lezhë në vitin 2018 ka gjykuar gjithsej 3872 çështje gjyqësore. Këtu përfshihen çështje penale të natyrës familjare, si dhe çështje civile. E gjithë kjo ngarkesë, të gjitha këto çështje të gjykuara janë realizuar vetëm nga një trup gjyqtarësh prej 5 të tillë. Kjo, duke qenë se organika e gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë është e plotësuar dhe vetëm me krijimin apo miratimin e hartës së re gjyqësore do të jetë e mundur rritja e numrit të gjyqtarëve ashtu sikurse është kërkuar dhe sikurse e tregojnë akoma më shumë edhe vetë këto statistika apo këto të dhëna. Në gjykatën e rrethit gjyqësor Lezhë është numri më i lartë i çështjeve të përfunduara për gjyqtar, si dhe i çështjeve të shqyrtuara për gjyqtar. Mila Laska, drejtuesi prokurorisë në Lezhë, nga ana tjetër ngriti si problem distancën e largët mes prokurorisë dhe gjykatës, si dhe mungesën e infrastrukturës. Ne kemi prokurorinë dhe gjykatën po janë në larg njëra tjetrës. Dhe prokurorët mbesin gjelin gjithë ditën në përgjyqje dhe kanë shumë pak kohë të punojnë në zyrën. I kërkoj gjykatës që të ketë një ambient spak ku trejnë prokurorët dhe mos gjeni prokurorët në për korridore, që është një infrastrukturës që e di që e keni në vështirë, por që është një problem që duhet të diskutu dhe në një mund të shumë në punën të mëtë. Krijimin e hartës së re gjyqësore pritet të jap zgjidhje problemit të ngarkesës në gjykatën e Lezhës, që ende nuk dihet se kur do të miratohet.